Tragedia në San Domingo, thellohet bilanci, shkon në 98 numri viktimave pas shëmbjes së çatisë një klubi nate. Shkon në 98 numri viktimave pasi një çati u shemb në një klub nate në kryeqytetin e Republikës Dominikane, Santo Domingo. Autoritetet thonë se 150 persona të tjerë kanë mbetur të plagosur. Ngjarja ndodhi në orët e para të së martës në një koncert të këngëtarit të njohur të merenguesit Ruby Perez në klubin e natës. Ai ishte në mesin e të vrarëve në incident, tha menaxheri i tij. Qindra njerëz raportohen të kenë mbetur ende nën çatit e klubit dhe rreth 400 forca janë ende në kërkim të mbijetuarve. Ekziston frika se numri të vdekurve po rritet, pavarësisht lutjeve të familjarëve për t'i gjetur ata të gjallë. Jet Set ishte një klub natë popullor në San Domingo i cili organizonte rregullisht koncerte me muzikë kërsimi. Të pranishmit të natën e tragjedisë ishin politikan, sportistë dhe figura të tjera të shquara. Mes viktimave ishte edhe Nelcy Cruz, guvernatorja e provincës Monte Cristi, ka thënë presidenti Luis Abinader. Ajo ishte motra e ish lojtarit të bejsbollit Nelson Cruz. Pamjet, videot brenda klubit kanë treguar njerëz të ulur në tavolina përpara tragjedisë, ndërsa disa të tjerë kërcenin në ritmet e muzikës Ruby Perez. Në rrjetet sociale qarkullon edhe një regjistrim audio ku një burr që qëndron pranë skenës dëgjohet duke thënë se diçka ra nga tavani, ndërsa tregon diçka drejt çatisë. Më pak se 30 sekonda më vonë dëgjohet një zhurmë dhe regjistrimi bëhet i zi, ndërsa një grua dëgjohet duke e bërtitur.